Një element tjetër është dërgimi i shtruporojës së Sali Berishës në bazë të dëshmive Fatos Skeja tek familja e Hekuran Dedës me një çantë me para sipas dëshmisë së viktimës, vllajt të dëshmisë, vllajt të viktimës, pra ka dhënë një dëshmi që Sali Berisha i ka dërguar të personazh për ta blerë me qëllim për ta pritur në ceremoni dhe për ta akuzuar Edi Ramën për vrasje. Pra janë shumë element që janë anashkaluar dhe nuk janë hetuar. Një tjetër element është fshirja e pamjeve filmike në serverin e kryeministrisë, ku drejtësia ka vendosur një tjetër standard skandaloz duke mbyllur të dosjet, sepse ka patur realisht një kopje e këtyre pamjeve. Thuhet që shërbimet e huaja sekrete e kanë një kopje të pamjeve. Kjo është një teori pastaj që nuk është e faktuar, ne nuk e dimë. Janë legjenda, ne nuk e dimë, edhe mund të jetë, edhe mund të ketë. Flitet që është një video tjetër që ka familja e viktimës Nika nga Lesha, që ka audio përgjim ku jepet një urdhër verbal për të qëlluar. Por të ndalemi tek se kjo është çështja më e rëndësishme, fshirja e pamjeve në serverin e kryeministrisë, që është faktuar nga ekspertiza e FBI-s. Është faktuar pas vrasjeve, disa orë pas vrasjeve, mes natën e 21 janarit, ka patur ndërhyrje të paligjshme duke fshirë pamjet filmike, të cilat do të ndihmonin prokurorin për të zbardhur ngjarjet. Kryeministri ka qenë Sali Berisha, sekretari përgjithshëm ka qenë Gjergj Lesha dhe këtu përgjegjësit janë konkret. Nëse për urdhërusit e vrasjeve mund të ketë dyshime që urdhri është dhënë verbal nga Sali Berisha, por këtu nuk ka fare dyshime që përgjegjës është Sali Berisha. Prandaj e thashë që në fillim që SPAK-u me këto akte besoj që do të ngrihej dy akuza ndaj Sali Berisha: shpërdorim detyre dhe pengim të drejtësisë për të zbuluar të vërtetën. Dhe për të mbetur tek 21 janari, mendoni që përveç Berishës ka edhe të tjerë? Ju përmendët zotin Lurzim Basha, që aso kohë ka qenë ministër i brendshëm, por që askush, të paktën kur është pyetur në daljet e tij publike, askush nuk ka pranuar që kemi të bëjmë me vrasje me krim shtetëror. Atëherë, çështja e krimit shtetëror nuk diskutohet më, sepse është vendosur nga një gjykatë më e lartë dhe besoj që gjithë palët, faktorët, aktorët politikë në Shqipëri nuk kanë pretendime sa i takon anëshmërisë, domethënë, dhe autoriteti si gjykatë është gjykata e Strasburgut. E ka vendosur, është një krim shtetëror, i pazbardhur, i pahetuar dhe i pagjykuar ose i gjykuar në mënyrë të deformuar nga gjykata. Lulzim Basha besoj që është një ndër personazhet protagonistët që mund të ndihmojë SPAK-un në zbardhjen e ngjarjes. Ka patur rol të rëndësishëm, sepse ka qenë ministri i brendshëm, formalisht me ligj kishte nën varësi komandantin e gardës së Republikës, i akuzuar që ka qëlluar ndaj protestuesve. Unë besoj që Lulzim Basha është bashkëpunëtor me Sali Berishën dhe e vetmja rrugë për Lulzim Bashën që të tregojë edhe vullnetin e tij në mbështetje të SPAK-ut dhe linjën e tij pro perëndimit është që të kthehet në bashkëpunëtor i SPAK-ut për të treguar të vërtetën e tij rreth 21 janarit. Kur them bashkëpunëtor, jo me mesazhe të koduara, jo me shantazh siç bëri 3 vite më përpara kur i dha një mesazh Sali Berishës që unë nuk do të përgjigjem ty si që përgjigje ti me 21 janar, ku e akuzoj për vrasje, që ishte një mesazh i koduar. Sali Berisha ju përgjigj pastaj me një lloj shantazhi, duke e paralajmëruar që e kishte regjistruar takime që kishin bërë bashkë në zyrë dhe mund të nxirrte video ku Lulzim Basha do dilte si diskredituar si figurë publike. Unë besoj që duhet një bashkëpunim i sinqert dhe i thellë ku Lulzim Basha të vendos në dispozicion dhe komunikimet që ka patur me Sali Berishën para 21 janarit, gjatë ditës së 21 janarit dhe pas 21 janarit. Është bashkëpunëtor. Nuk besoj që është koka e krimit të 21 janarit,
por është një nga krahët e Sali Berishës në Nisin Janar, nëse nuk ka marr pjesë në mënyrë aktive në mbulimin e krimit ose në realizimin e krimit, Lulzim Basha me heshtjen e tij këto vite po fshe të vërtetën dhe po fshe një krim i konfirmuar tashmë edhe nga gjykata e Strasburgut. Ne do të shohim se si do të shkojnë hetimet nga ana e SPAK, do të kalojmë tek kreu i SPAK, zoti Altin Dumani, vetëm dy ditë më parë raportoi në kuvendin e Shqipërisë, po disa ditë pak më herët pati një komunikim me gazetarët ku bëri edhe disa deklarata, le të themi të rëndësishme, po për shumë çështje që kanë një lloj sensibiliteti edhe tek publiku, është treguar si gjithmonë shumë hermetik. Dhe një nga këto çështje ka të bëjë pikërisht me dosjet ndaj kreut të Partisë së Lirisë, presidentit Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta. Pavarësisht se nuk dha shumë detaje, pavarësisht se u tregua vërtet i mbyllur, tha çështjet janë në hetim, nuk mungoi reagimi më njëhershëm i zotit Meta, i cili duke ju përgjigjur Dumani thotë se unë jam nën hetim vetëm se jam kundërshtar i narkoshtetit të Ramës, e më pas ka bërë reagime, ka folur edhe për agent, për bashkëpunëtor të tjerë që kanë kallëzuar në SPAK. Po, është një strategji mbrojtje Ilir Metës. Pra një lloj sulme, le të themi. Sulm, pra është një lloj strategjie, herë sulm, herë tërheqje, herë heshtje për të parë dhe lëvizjet e SPAK-ut. Në vlerësimin tim si gazetar, është një strategji degraduese për ato si personazh, sepse po arrin në kufitë e marrëzisë dhe groteskut, sepse po arrin që të akuzojë tashmë bashkëshorten e tij si komplotiste. Unë kam parë një reagim të fundit ku akuzon kushërinë të bashkëshortes së tij të arratisur që në 88-ën nga Shqipëria si pjesë e një komploti bashkë me bashkëshorten e tij ose ish bashkëshorten me SPAK-un, me agent, me shërbime tuaja jo miqësore etj etj. Besoj që është një strategji e një personazhi që perceptohet nga opinioni publik si emblema e korrupsionit dhe pastrimit parave në Shqipëri. Perceptohet, ky perceptim reflektohet edhe në gjitha sondazhet që kanë bërë gjithë kompanitë serioze në Shqipëri, ku është politikani më i pa besueshëm në Shqipëri.